Po ju rikthemi të premteve të bukra në ekranin e Tribuna Channel. Një shpirt artisti rebeluar. Atë që të gjithë njohin si ministri më cool i të gjitha kohrave. Astrid Haraqia vjen me një tjetër dimension të jetës së tij. Jeta është një kujtim. Leksikonat, çka të kujtojnë? A ke nostalgji për leksikonat? Së më këthejnë, a ketë me trakë tash. Pa trakë e vjetër. Se mërë men, çka ke shkru? Ka jo. Të në simpatia? Ka kush ka vonën? Ideali qokolada, pëse nuk arritë me u bo pilot? Ajo që do, dhe ajo që duhet të zgjedhësh. Aktrimin e ke pas qef, sportin po, po nuk ta ka dosh, ja, shumë e fe, e politikës, pse ju futë politikën? Si të jam hibnet, të mre, të mshivi, shepi policisë, udbës, sa më vishi. E kur jemi të dashuria. Që shta më urmendje në zona? Dashuria, mashallah. Jo tash, më janë një kërgjë historina, jo sot. Pa emocione, koha është vetëm një orë që bën tik-tak. Kom tha u bab, tha, nuk e kam vyjë në lodat, tha me shmarë të në shpe, kom të më shumë. E gjithë jeta ati vjen në një rëfim për emisionin Lemza. Nuk prita të në këto me vasi, për falindet për shumë. Këtë të premte nga ora 20:45.